Ministri grek Giannis Oikonomou ka anulluar takimin që ishte parashikuar të mbahej me homologun shqiptar Tauland Balla në KKV. Shkak për anullimin e takimit janë bërë trazirat mbrëmjen e SHN-s para ndeshjes AEK Dinamo Zagreb, ku ka pasur një përplasje të dhunshme mes tifozërive dhe një 22-vjeçar ka humbur jetën. Për shkak të këtyre trazirave, Oikonomou nuk do të vinë në pikën kufitare të KKV-s, ndërsa i pranishëm do të jetë vetëm ministri Tauland Balla. Burime për Top Channel bën me dije se në lidhje me përleshjet janë arrestuar 96 persona, mes tyre 82 kroat, një austriak, një bosnjak, një shqiptar, një gjerman dhe 2 grek. Gjatë këtyre përleshjeve të dhunshme janë plagosur edhe 8 persona të tjerë. Ministri grek i mbrojtjes së qytetarit dhe homologu i tij shqiptar do të takoheshin para ditën e së martës në pikën kufitare të KKV-s për të dhënë mesazhin se pavarësisht sezonit të pushimeve, të dyja palët kanë përveshur mëngët për të përballuar më së miri problematikat mes dy vendeve. Përveç tifozit 22-vjeçar të AEK që humbi jetën, 9 persona të tjerë u plagosën nga incidentet e dhunshme, mes tyre një 17-vjeçar.